Rruga Murat Toptani në kryeqytet pranë parlamentit ka marrë këtë të diel një rëndësi të veçantë. Aty festohet 20 vjetori rihapjes së ambasadës amerikane në Shqipëri. Larg një ceremonie protokollare në mesditë është hapur në këtë rrugë panairi amerikan me pjesëmarrës nga të gjitha grupmoshat. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm ambasadori amerikan Aleksandër Arvizu dhe kryebashkiaku Lulzim Basha. Përfaqësuesi i diplomacisë amerikane ka falendëruar shqiptarët për mbështetjen ndaj Shteteve të Bashkuara, ndërsa kryebashkiaku e ka cilësuar këtë si një ngjarje të një rëndësie kombëtare. And 20 years ago also represented a new beginning. Dhe 20 vite më parë shënoi një nisje të re për ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Dhe gjatë tyre 20 viteve ju na keni sjell në shtëpitë tuaja, në zyrat tuaja dhe në zemrat tuaja. Dhe ajo që ju keni bërë gjatë tyre 20 viteve, na keni lejuar që të bëhemi pjesë juaja, na keni lejuar që të jemi pjesë të shkuarës suaj, të të sotmes suaj dhe të të ardhmes suaj. Ndërsa ju ndërtoni rihapja 20 vite më parë e ambasadës amerikane në Tiranë përbën një ngjarje të shënuar me rëndësi kombëtare. Dhe po kështu, kremtimi sot i miqësisë dhe partneritetit që kemi ndarë së bashku këto 20 vite ka një domethënie të madhe. Kanë qenë të shumtë ata qytetarë të cilët kanë preferuar që të dielën e 2 tetorit ta kalojnë në këtë atmosferë, duke bërë pjesë të këtij eventi edhe fëmijët. Shumë prej tyre kanë shfrytzuar këtë ceremoni për të bërë një foto me ambasadorin Arvizu, duke i konsideruar Shtetet e Bashkuara aleate të Shqipërisë. Kemi hapur këtë festë sot sepse është një vend që e kam shtetur pavarësisht nga regjimi 40 vjeçar që kaluam ne këtu për shembull, ishte ky vend që e mbështesë gjithmonë. Po ishte një rrëthim i jashtëzakonshëm, edhe kjo ishte një ditë shumë e lumtur për ne. Pse doni të bëni foto me ambasadorin amerikan? Po sepse ishte shumë interesante, do të takojmë edhe ambasadorin. E njihnit ju më përpara nga televizioni? Po. Ambasadori amerikan ka falendëruar edhe mediat që pasqyrojnë këtë aktivitet, mes të cilave një përshëndetje të veçantë edhe Provision Plus, që mbështet festimet në këtë përvjetor të rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike Shqipëri-Amerikë.